Përshëndetje, të nderuar, mirë se po takuemi edhe sot në kuadër të emisionit të pasdites në televizionin Dukagjini. Unë jam Donika Hyseni dhe bashkë me një staf të mrekullueshëm do t'ju shoqërojmë në 50 minuta vazhdim për me shpalos para jush gjitha materialet të cilat janë përgatitur prej ekipës së programit pasdites. Është lidhja direkte, story të shumta, biseda në studio, këtë kjo për gjatë këtyre 50 minutave ku unë po ju ftoj që ju të relaksoni dhe argëtoni duke pa këtë emision për gjatë këtyre 50 minutave. Ne sot do e startojmë emisionin me lidhjen direkte, ku do të kemi mundësi të lidhemi me kolegën ton gazetaren Vlora Azemi. Pas pak qastësh do të filloj edhe promovimi i librit më të ri të autorit Bashmir Xhemaj. Libri i tij quhet Një shqiptar në CIA ose në CIA. Ky libër është duke u promovuar në librarin Dukagjini në sheshin e Prishtinës. Po për më tepër detaje do të kemi mundësi bashkëresht të zbulojmë nga kolegja jon Vlora Azemi. Vlora, përshëndetje dashur, linja është për ty. Faleminderit shumë Donika, atëherë përshëndetje për ty dhe gjithë shikuesit e Radio Televizionit Dukagjini. Atëherë sonte u ndodhëm në librarinë Dukagjini ku pas pak çastësh do të fillojë edhe promovimi i librit Një shqiptar në CIA i autorit Bashmir Xhemaj. Një herët është edhe libër i prodhemi Dukagjinit. Një shqiptar në CIA është një libër biografik i cili flet për një shqiptar nga Prizreni i cili është rreshtuar për krah agjencisë amerikane CIA. Mirpo për më tepër se çka flitet në këtë libër, do të na shpalosin recenzentët që janë këtu të pranishëm bashkë me autorin Bashmir Xhemaj. Unë po ja kaloj mikrofonin kolegës time Erza Matit, e cila një herë është edhe prezantuese e këtij promovimi. Dhe mirë se ardhët në promovimin e botimit më të rritë të shtëpis pëtuse Dukagjini, të tituluar Një shqiptar në CIA nga autori Bashmir Xhemaj, i nderuar e zëvendës kryeministër i Kosovës dhe tre ndërhogjaj, ministra, deputet, dëshamirë të libre, zonja dhe zëtri. Në emër të shtëpis pëtuse i falim të rëjtëve që sonë të jeni me ne këtu, një libër të tillë, një biografi të shkruar me stil unik dhe me përkushtim të veçantë, të cilin kemi nderin që Bashmiri, autori librit, na besoi punën e tij, përkushtimin katërvjeçar, hulumtimin rreth personazhit kryesor të librit, Destan Berishës. Prandaj edhe sot jemi shumë të lumtur që para jush po promovojmë botimin tonë më të ri. Në emër të shtëpisë botuese, si falë si parë do t'jetë zotri Shkelzen Maliqi, të cilin ftoj për një fjallë të rastit. Shumë libra, për kjo në mënyrë specifike, në kërpërcjel,
fatin e Destan Berishës, i cili ka qenë angazhuar tre herë në karave parashut në Shqipëri dhe misionet ka qenë pasueshme. Një pardonën e ndryqëm edhe shumë aspekte të aty në video edhe në herën që e shku për këtë akuzat. Po edhe është përqedhe e pati të një njeriu, ka qenë që është një familjar i një bashkëmije, edhe kjo një pardonë e ka marrë kësi për të dëtësaj amanetin e babës dhe që duhet të shkuje për këtë afëm të tyre që ka qenë më në agentë të CIA-s ose cilët tonë, bashkëpunëtorit të CIA-s. Më nëjë se mund ka pasinu qasja, koreksia, stili, mungesa e shto farë të mashtu të primi stile autorike, kështi shkruen si zakonisht biografit i kem ne në shtatash me mira, ku shkruen si ato hagiografit e vjetra si për të shajtit me shumë fraza, zbukurime, kjo është një model që duhet të shkruen një libërit tjep. Shumë e parëm dëroj bashkëmiri që më ka dhënë knaqin e lezimit edhe ju rekomendoj edhe juve. Faleminderit. Gazetari dhe profesori historis në Universitetin e Prishtinës, Zotëri Durim Abdullahu, është me ne e këto, prandaj ftojmë që të bëjë një fjallë të rastit për rastin e përmonim e kibri. Faleminderit shumë. Një shqiptar në CIA është libri pari bashkëmirit, që të është një libër me cilin ai debuton si autor dhe ka një shprehje të famshme që u jepet në formë këshillës zakonisht autorëve të rinj, kur u thuhet që më së miri është shkruani një libër të atill çfarë do doni ta lexoni vetë. Bashkëmiri ka bërë pikërisht këtë. Ka vite që bashkëmiri është një lexues shumë i rregullt, që të ushtrojë biografive të politikanëve, të diplomatëve të ndryshëm, të njohur botëror, dhe në këtë rast bashkëmiri ka gjetë një figur që në duke të parë, duke të gërështë e kundërta e një personit të njohur, mesë është një figur krejtësisht anonime, dhe risët, është Destan Berisha, një shqiptar për mes cilit, në fakt, bashkëmiri në tregon që është një figur shumë e përshtatshme për të rëfyër një vartë të gjotë, si tush, historish. Për shkak se konteksti historik në cilin zhvillohen historitë e kësaj biografie të Destan Berishës është konteksti i luftës së ftohtë. Kemi një person i cili është i burgosur gjatë luftës dytë botërore nga italianët, i cili pas luftës rekrutohet nga CIA amerikane, i cili ka një histori dashurie me një greke që martohet me një gjermane, zhvendoset në Amerikë, trajnohet në një mision, në një seri misionesh në Gjermani dhe në Itali, hidhet me parashut për dërzu komunizmin në Shqipëri, ndërkohë që përgoset një Jugoslavi. Imaginën e sa shumë vende, se tush kultura, dhe sa komplekse, se tush është halka e zinxhirit gjithë historisë që sjell kjo biografi e Destan Berishës. Gjetja, se tush më gjenjali për temi, me gjithë është një rastësi, si shtë është këtëzemi është një familjari i autorit në këtë rast personajë i këti libri, është që përmes një figure në kukë anonime, me që kemi të bëjmë me një shqiptar në CIA, ma një duke të dëgojgja egzotike, asë më tepër se po flasëm për periudën e luftës të ftohtë, kur pikrisht spionazhi dhe lufta e ftohtë, fakt, mos modë është një luft mes CIA-s dhe KGB-s, pra përmes një personazhi krejtë si shtë anonim, bashkëmiri në sjellë një vargë historish që përmes cilave kuptojmë edhe për kontekstin politik dhe historik, po dhe social të Kosovës në periudën e Jugoslavisë komuniste, të Shqipërisë, ku hasim regjimin komunist në variantin më të egrë stalinist të ti gjatë gjithë historisë e komunizmit të mesit 2020. Në anën tjetër, përpjekjet e CIA-s amerikane për të rrëzu komunizmin pikrisht në këtë vend, veç përfundon në një pensionim se tush të këndshëm të këti agjente, i cili për më tepër në periudën e fundit aktivitetit ti politik, përfundon si një nacionalist i tegur shqiptar që është një prej atyre njerëzve që mori pjesë në themelimin e lidhjes tretë të Prishtinës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.
Kjo është krejtësisht rrisi, në fakt, në vetëm në diskursin publik të shqiptar, po sidomos është një pamgatësim për historiografinë shqiptare nga Bashkimi, për shkak se na befason, na mahnit, në fakt, po të shohim në fund të tekstit, burimet e librit janë arkivat amerikane, arkivat italiane, një vargë arkivash personale, si që është Aja Gjafer Devës, pastaj një vargë intervistash me personajët që e ka njohur qoftë personajën e librit Destan Berishës, Destan Berishën qoftë që në një mënyrë apo një tjetër kam pasur të bëjnë me këtë histori, që është historia e përpjekjeve të Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të qarë, si thush, murin e kombit socialist, duke rrezu komunizmin në Shqipëri. Dhe në anën tjetër kemi një vargë dokumentesh, fotografish, përmes cilave Bashkimi e sill shumë të gjallë historinë e Destan Berishës në një format për cilin do realisht të zgjidhi secili historian. Në rrugë të parëm. Bashkimi, faleminderit shumë për filmin. Falenderojmë së tre durimin për fjallë të ti. Tash, ftojmë diplomatin, historianin dhe një studius që ka zbarë dhe shumë arkiva, Bejtullahit Destanin, që të na tregoj e së të na rëfej në bëj një fjallim të rast. Faleminderit. Unë përgëzoj të Bashkimin për këtë libër dhe besoj, jam shumë i sigurt që ky do të jetë libri i parë. Dhe jam i sigurt që tani ka planifikuar të shfarë biografi të shkruaj. Jam shumë i gëzuar dhe falënderoj për zemërsisht se ka dhënë një libër një vit jo shumë të rëndësishëm gati anonim, apo një libër kaq të rëndësishëm. Dhe është libri në cili gjithsesi mund të jetë një doktoraturë me një universitet në Kosovë ose jashtë, më pak më shumë vogël. Unë do të flas shumë për librin, jam sigurt që njerëzit që nuk e kanë bler librin do ta blejnë sa më shpejt, se është një libër vërtet që vlen edhe nuk është përshtret. Është gjithkusht do ta blej që është prezant këtu. Këtë libër është një libër që vërtet e meriton. Unë do të flas pak për misionin në cilin ka marrë pjesë Destan Berisha. Pas luftës së dytë botërore, agentët që kanë qenë te britanik, që kanë qenë në Shqipëri, u tubuan në një takim në Londër dhe vendosën që një mision një kompani do të shkojnë në Amerikë dhe në një takim që ishte prezent George Kennan, i cili vendosi që të rrëzohet regjimi i Enver Hoxhës, që vendos në vitin 1929. Dhe pasi morën përqimin Frank Wisner, që ishtë përgjes për Evropën Jugëllindore në Departementin e Cilës, pas vija verdin e Londër dhe takoj Julian Emery dhe Billy McLean, cilet pas një kohë dhe të shkurt shkun dhe takun së bashku Mretin Zog. Pasi morën bekimin e Mretin Zog, takun edhe Mitat Frashrin, i cili në kohë ishte në New York, por pas shumë kohë një kohë shumë të shkurt vdiqë në rrethonat të jashtëzakonshme. Në vetë kishte edhe një 300 dukat lira ari, i cili kishte marrë nga Amerikanë, nuk kishte ndo një trupëroje, një njeri për krasë në cili të dhe kishte në një mullë, dhe kjo ishte një një vërtet edhe për Amerikanë, por edhe për shqiptarët. Kishte një ka dyshime që në ca shqiptarë, kanë vëra ka dyshime që edhe mund tjetë edhe magjerë nga KGB-a e kanë vëra Mitat Frashrin. Njërës që kanë vëzhe që për acionin kanë qenë Julian Emery, Billy McLean, i cili ishte gjatëllusit të doktorë në Shqipëri, së bashkë me Julian Emery, Terry Loughlin, i cili ishte në zyrën MI6-it në Athin, ishte si atashe u shtaratë në ambasadën britanike, i cili, para se të shkonin në Greqi, çdo agent të konte me Oakley Hilling, i cili kishe shërbirë në Shqipëri, para luzën t'i në shumë i rëshqim, dhe Mandera përdonin se qëfar kanë parë në këto. Në Londër, Bill McLean i raporton të regullisht zyrës amerikane. Në jenën ko, Kim Philby kishe marrë një pozicion të rinë në Amerikë, cili ishte një prej koordinatorët i operacionit. Në fakt, këj dinte çdo sen për këtë operacion. Gjithë kjo operacion ka marrë pjesa për 300 shqiptarë, gjithë kanë vdekë. Një numër shumë i vogël, të përfshi
Destan Berisha, i cili ka qenë shumë fat, për arsye se grupi i cili ka shpëtuar, grupi një grup është grupi i Gjafërdevës. Arsyeja ka qenë se Gjafërdeva nuk i ka raportuar amerikanëve, sidomos grupet e fundit nuk kanë pas dieni amerikan se çfarë persona kanë shkuar në mision. Kjo ka qenë, këto e kam për një dëshmi për një kolonel anglez i cili ka qenë në Londër, David Smiley, i cili më ka thonë që për një shqiptar tjetër, Isan Toptani, i cili ka qenë në listë, por momentin e fundit tha largu nga lista për arsye se ishte mision vrasës, nuk kishte kthim. Do të thonë edhe na arsye keq se na kishte ndihmuar gjatë lutjes për lutjen e dytë botërore. Misioni ishte vërtet loj dhe ishte koha luftës së ftohtë dhe anglo-amerikanët ishin të interesuar që ta luftojnë Bashkimin Sovjetik dhe KGB-n, por si rezultat 300 shqiptarë vdiqën dhe rezultat, më thonë, për herë të parë në historinë e operacionit CIA-së dhe MI6-in që ka dështuar është operacioni Valibull që ka qenë në Shqipëri kështu. I falenderoj edhe një herë, që s'ka ndonjë pyetje për ndonjë detaj, bashkëmirë ose të kushtet më të gjithë. Falenderoj shumë. Falenderojmë zë Trembetulla për fjalimin e ti. Është momenti që taftojmë autorin e librit, pra Bashkëmirë Gjemaj, për disa fjallë rrët ditës të promovimit të librit të ti, të punës të ti kërkimore 4 vjeqare. Falemderit shumë Shkezen, Durim, Betullah, fjallët, vërgjërsimin, për gjahë të gjohet. E njerë që oke kallin një fave që i duhet të që nërli në këmë, po duke që për duke gjeni këmë për pasu, duke të promovim shkë që dhe. I falemderit edhe njerë, i dërruri zëvën së kriminitës e Hoxhaj, një kujim. Kolegë, bashkëpunëtor, miq, familjarë, më vërtet jam shumë inderum që të një gjithë ko dhe jeni të bashkë. Për ta shënuar një ngjarje shumë të rëndësishme dhe për mua, për mirë po si që për mendje durimi, ndoshta edhe për librin si edhe për historiatën shqiptare. Të gjithë një platforme keni bashkëpunuar me mua në këtë libër, dikush qoftë duke më pyetur sa herë kam postuar më njëherë në ulëmtimin im në Facebook, dikush duke më sugjeruar një material, dikush në një libër, dikush duke më aranzhuar një intervistë. Pra ndaj një platformë është merite juaja që keni këtu në kësallë një pjesë edhe disa që nuk janë dhe cilët vërtet më kanë ndihmuar gjatë këtyre viteve që unë kam nxjerrë këtë libër më në fund. Nuk do të flas gjatë për librin, por thamë pak a shumë sepse vërtet dua që ju ta lexoni dhe t'i nxjerrë ju gjykimet dhe përfundimet e juaja. Mirë po të ndalem për ja tri arsye, tri aspekte të librit cilat unë duhet të duaj të shohë të flisja. E para është shumë kush më ka pyetur pse ky libër, pse një libër për një personazh si Destan Berisha, një po themi një anonim deri para pak kohësh, kur një pjesë e madhe autorëve sot studiosve nxitojnë pas figurave të mëdha publike dhe historike, sepse qoftë ka informacion më shumë, qoftë ka burime më shumë, dhe normalisht është. Dhe edhe unë këtë pyetje shpeshherë e kam bërë, a ja vlen që të hyjë në një lumtim e cilën në fakt kishte fare informacion. Kur kam nisur në mesin e 2015-s për të hulumtuar në një platforme, atëherë kam marrë në posedim dokumentacionin e CIA-s pasi është deklasifikuar sepse operacioni për cilin të folim Betullahu ka qenë shumë sekret në vitet 50-ta. Atëherë e kam pa që fati imi ishte që dosja Destan Berishës ishte deklasifikuar dhe ka qindra raporte dhe vjetra e qimira faqe për të për gjatë 4 vitet e se ka zgjatë këtë operacion. Kështu që edhe këtë prezantim kam zgjedhur disa foto që deri tash keni pritur për librin, por dua të njoftoj edhe për foton, për fotografinë. Ai më përpara pikërisht është Destan Berisha në uniformë, është fotografia e vetme e rrallë që kam gjetë në kohën kur ka nisë trajnimet në barit Italis nga agjent amerikan në vitet 49-50 dhe 51 ai fillon aktivitetin. Dhe më pas taj është një fotografi, në fakt një si themi një intervistë ose një lloj aranzhimi i parë ku vazhdimisht i shpjegon dhënat se pse po hyn në CIA, pse po i bashkohet i operacionit. Dhe duhet të ndaj diçka këtu shumë interesante. Një nga arsyet jo vetëm këti, po dhe shumë shqiptarëve në atë kohë që janë bashkuar, është ata motivet pse po i bashkohesh.
dhe përgjigja ti ka qenë shumë e thjeshtë. I bashkuam për shkak të ndjenjave nacionaliste që ta bashkojmë me Shqipërinë, me Kosovën, sepse ky ka qenë besnimi dhe është bë pa ndonjë kompenzim material. Dhe kur pastaj nisin trajnimet e të CIA-s në mënyrë që të dërgohen agjentë shqiptarë, Festan Berisha është ndërsa ndër të vetmet i cili arrin pas tri herë që edhe me parashutë të mbijetoj. Dhe si që kanë thënë liber, më tepër ati i ka bletë instikti se sa mendime, e gjësu për instiktin e vetë në teren, si një luftëtarë, se sa për mendime, sepse ka qenë njëri bashkollë. Nuk e ka posë një instikt të zhvilluar në luftën guerile dhe kështu që ajo i ka ndimu shumë në mbijetu. Një aspekti dytë, ka të bojtë librit që ky personaj lokal, nga mesi librit dhe të ashtini që atëherë hynë në një ngjarje shumë globale. Dini para pak vite shumë pak të shkruajtur për operacionin e parë sekretë të CIA-s në 2020 në Shqipëri, për vetë faktin e luftës ftohtë, siç e shpjegoi edhe Betullahu, ka qenë pothuajse e pamundur që të ketë më shumë informacion. Dhe është shumë e vështirë të shkruash për ngjarje të tilla që janë top sekret, sepse dhe agjensitë fare pak zbulojnë dhe ato dokumente që i deklasifikojnë i nxjerrin në mënyrë të pjesshme. Njerëzit nuk kanë të drejtë të flasin, madje bashkë me vdekjen e tyre humbin ato gjurmë, ato dëshmi. Dhe kështu që këto janë disa nga trajnimet që i ka bërë CIA me shqiptarë. Dhe ngjarja bëhet shumë interesante kur në kulmin e dështimit të këtij operacioni është një personazh që përmendi Shkorazi, Betullahu Shkim Filli. Për ata që e njohin, kanë lecu për a shumë për historit e spionajit, a është një agent i dy fishë britanike për agent dhe më të njohëtër. Dhe deri vonë është besu që, kalojmë edhe një, ky është Kim Philby, dhe deri vonë njerëzit kanë besu që ky është agenti që ka traftu operacionin, sepse ka qenë agent i Rusëve, dhe duke marrë informacione nga MI6 dhe CIA, a i realisht, dhe kjo ka ndohë deri vonë. Mirë, po këj libër si e dhe qka të rej që bestoj për historiografinë shqiptare, duke kulumtu në arkivat shqiptare, arkivat italiane dhe greke, dhe pas të nëhap disa arkiva dhe shqiptare realisht të shmitarë. Atër ka këj libër dhe argumentet tjera, të shmitjera, pse është, nuk është vetëm Filbi shkaktar i dështimit operacionit, ka një sër arsysht të tjera që kanë që. Qoftë nga ajo mund të thua dirisht, Amerikanët nuk ishi marë shumë seriozisht organizimin operacionit tjilë, ata s'ke që prënur asë njerë të hynë vetë në Shqipëri, ma djetë Arapianat që i nisën mbi Shqipëri, i përzodhën pilot polak në mënyrë që ata të pilotojnë. Në Shqiptarë nuk ishë shumë përgatitur për këto kushte,